Përsa i përket intervistës e djeshme, cila ishte mjaft e rëndësishme në studion e Ilva Naut, ku ambasadori Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka, foli për tematika si reforma në drejtësi, por njëkohësisht një temë shumë të rëndësishme e cila ka prekur shumë shqiptar, përsa i përket fondeve të dhëna nga Bashkimi Evropian, përsa i përket situatës e tërmetit. Ka patur zyrtarë të Bashkimit Evropian të cilët kanë reaguar, ndërto është dhe Ana Pisonero, e cila është dhe zëdhënës e integrimit, por njëkohësisht edhe përfqinësinë, e cila nëpërmjet një postimi në Twitter ka thënë që kjo deklaratë që dha nga vetë Luigi Soreka ishte një fact-checking shumë i mirë për sa i përket të dhënave që dha, për sa i përket fondeve të Bashkimit Evropian. Por njëkohësisht ka reaguar edhe Angelina Einhorst, e cila ka treguar edhe një herë nëpërmjet një postimi të saj që ka bërë në faqen e saj zyrtare në Twitter, që për sa i përket informacionit të cilin Soreka ndau në studion e Ilva Naut, u treguan edhe një herë sfidat, por njëkohësisht edhe aksionet konkrete, por edhe rezultate që vi nga kjo marrëdhënie Bashkimit Evropian në Shqipëri, duke shpërndarë edhe një herë postimin e shpërndar nga Euronews Albania për sa i përket intervistës së djeshme me Luigi Soreken në studion e Ilva Naut.